Grupe folklorike nga Shqipëria dhe Trojet u bëmbashk në doksa të Gjirokastrës në edicionin e 8 të festivalit Divani Lungjot. Prezantuan më të mirën e folklorit dhe shpalosën veshjet populore si pasuri e vyrë që duhet të përqohet ndër breza. Kemi risjellë dhe një këngë elegjike për çështjen aktuale të rinjve, ato që largohen nga vendi, dhe kemi sjellë si këngë aty, ndërkohë që një nën nuk jeton dot, vdes nëna dhe fëmijët e saj kanë mërgim, dhe fëmijët nuk vinë dot asmë të varrosin nënën e tyre. Këngë valle tradicionale në skenë dhe një panajir me ushqime produkte tipike të zonës së Lungjerisë. Neve produktet tona i kemi bio, produktet tona i bëjmë në shtëpi, ka shumë interes për gjitha produktet që kemi reklamuar. Do mundohemi që edhe shumë gra të marrin pjesë në këtë projekt. Një festival shumë planësh i traditës së zonës së Lungjerisë, që synon promovimin e turizmit dhe mbrojtjen e traditave. Festa mbyllet mbrëmjen e së dielës në pazarin karakteristik të Gjirokastrës, për të ofruar një natë ndryshe për turistët në qytetin e Gurtë.